Të gjitha ta persona që kanë pasion apo hobi emocionet e forta, tashmë kanë një destinacion të ri. Pas ditën e të njëjtës u inaugurua në kryeqytet poligoni Action Target dhe qendra e trajnimit për përdorimin e armëve. Në brendësi të saj ka një poligon të qitjes me armë. Edhe një dyqan armësh. Në këtë poligon lejohet të bëhen qitje me armë dhe trajnime për mbajtje arme, për qëllime sportive ose për praktikë me shënjestër. Personat e interesuar duhet të jenë mbi 18 vjeç dhe të pajisur me mjet identifikimi, kartë identiteti ose pasaportë. Dyqani i armëve është i ndarë në dy sektorë, atë të veshjeve dhe aksesorëve të ushtrisë e policisë dhe sektorin e armëve dhe aksesorëve të tyre. Shitja e armëve në këtë dyqan lejohet vetëm për personat mbi 25 vjeç, të cilët duhet të jenë të pajisur nga policia me autorizim për blerje arme. Ky aktivitet zotron tre licencat e përcaktura në ligjin për armët. Licencë për import, eksport dhe tregtim të armëve të kategorive B1, B4, C dhe D. Licencë për poligon civil qitje dhe licencë për aftësim teorik dhe praktik të personave për armën. Të tre sektorët e veprimtarisë drejtohen nga njerëz të specializuar, të trajnuar dhe të pajisur me certifikat për kace nga Drejtoria e Policisë së Shtetit dhe Akademia e Sigurisë. Së shpejti kjo kompani do të ofrojë edhe trajnime për policitë private.